Seke Octo! Seke Octo, ota, kalzom! Mene në qëmë bëdol, ta shit. E djevër sa prapa dhe me një video atemi këne jo okay, që më bërë nëjnimi nësë dhe me bolla 12-7 mësër me bërë like. Do më 7 ka 5-6 minuta. Ka 5-6, 7, 8, 9 minuta. O je, aja nisëm me bërë rap, që shukon e jo. Hajë për hajë kriministri i Kosovës Abdullah Huti. Mje për neve, mje për ata. Mundësisht në koment aty hashtag Alia kriministër, le të bëjmë gota aty edhe unë kriministër. E u shka bën aty? President. Unë hashtag. Mos harroni bënë poshtë hashtag Alia kriministër, ademi president. Tani kur të bëjmë na këtëve kanë mjë alloha një channel me kanë imi subscriba. Jo premtojmë dhe nuk ja edhe jo premtojmë të gjithë youtuberave shqiptarë që lëtsisht që youtube e kira me bo qyshme rrejt një shka prejt për e që e prejt një E për prej këtën prej e prejt një e prejt Kapital tis këndën mja kopju jo e prejt është prejt go pas shumë spot me pru test test një aty që shukon me nonën aja Kapital tis këndën para një vjet e para me nonë pa jena plak pisha një vjet janë bëbir e që kështu se e prejt një në këto e që kështu ju kalzu kush vaton për mu me kush vëtën për mu ka një channel verify këna mjë allo kretve Kret, kështu, komplet, president Ademi Alia kryo minister o farfamne, mashallah unë e sëqyri femne, se jam e ramazë a jo paska ka një ramazë rescuing a homeless dog Nova Nova qa po bën, e? Mora më ngup, o laper qa po bën, apo dhe jesha? Hajde Hajde këne Hajde Ose pe i përpizojnë E djemë qa për boni Nova këtu Mirë se erdo të edhe me një vlog Son të kena me boni challenge kena me hongër bori Shyra vesh, shyra vesh Nova Mëre pis Vrv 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 Jemi këtu në gjungëll Lajve e nape Ace e pajte E Qërne Unë e si krej ministri nësë më votani mua Do me thone Kitë grope më lejone E më lej me dukat Me dukat Full dukat bëhet kjo këtu Edhe plus plus Shkollat im qelëm krejt Ska me pas më shkollim Me dukim O no no kesh tu robe no O virë rëp Ka një skin Fortnite kej Ka një skin Fortnite E ma në fund mas 3 vjetë kena orte që kjo vani që tu Që kena bo video babo Hoverboard Me hoverboard dhe me ke kom reaplauduat video në hoverboard që kene në gjizu mas 3 vjetë e nuk e dit ashtë sa vju se i ka bo qy shtek a më shpesoj që i ka pëlqy Qy, qy Ata është du mjë okazu një YouTube Kirita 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 E, Kirita Kirita Që kesh të thonë, tash apre e kamerën që të une Apre, apre, ma poshtë, ma poshtë, ma poshtë të bëdollë të telefoni, e Shkoni bërë një shtimja subscribe Se i ka... Shove kjo? Ti o i njo A, une! Sa vju se i ka po video e funit? 680 para 2 ore Së pas ka shkur shumë di shka A mo mira, prap se prap Do t'gjera me këcy pe i molit e ti një Pi këtu shit kena me këcy baba Pa, o, no, në para me no me mra telefonit Do t'kcejmë pe maje se... Maje se... Ia... A... Ia... Ia... Jo, qysh bëjke Artini? Artini... Ia... Artin birë që jetu e po që të video respekte si ne Komenton video Komenton video dhe ti qëjmë si krye minister no ti qëjmë 300 dolar në konto Jo që i kena si kena po vjellim për shtetit edhe ti qëjmë A një debi në ka bërë që këmë një dhe otë e po presidentin e këmë një të nashëm të Kosovës edhe ti Në ke njërë ishte me bicikë me në këshu e di qinë qëtë bëqë e në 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 Që ishë në këshu e këmë di që ka menu shë ka në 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 këshu Në pëtë Edhe Ka që në fëtë që ishë ata të pleshtë Penzia Penzia në 700 euro 300 euro jam e abo penzia 300 babo Të pëkëshu e në grobën e pëshe këshu që të shakonu në kërë minister është të kësham lua të grobën kështu që
në botoni. Hashtag Alia kryeministre, dhe hashtag Ademi president. Ta qojmë Kosovën të për para. Të përst. Ta qojmë Kosovën për para. T'japëm pare sa me mujtë për bëndirësi. Me shkijet kena pun t'i një heq. Me shkijet kena pun t'i qmi. Eh, shkijet rëp kena. E din, pëtë një, s'po qenë në më shumë. Heq më s'bëjna bibi, pa pëtën qysh. Se po lollëm në editime, sa në vene, sa e stafi jo, në pëtën. Kjo që nëjë sa, në kena pare, në... Kena shumë pare, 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 kena shumë pare. Më kona Alaudini i mije, në kishë qunë e 500 që atëri sa për më në dhatë një qëtynjë me ble votë, me vjetë, me ble, me fitu votën, me fitu votën. Kështë të thamë, kështë të kalëcun për pak që për dojnë me vjetë vota. Në shumë, së kalëcun që për dojnë me ble vota. Vel, vota. Ka 20, jo këtë në zva, mi thonë ka 20 euro që japëm nëse votojnë për neve. Në zbon, zbon, që të e prejna, 50 euro, jo 20 euro. Shumë 50 euro. 20? Ani ka 20, ja japëm, ama e prejna këtën. Ka me manë preje. Kap ma... Kap manë marë, une, dora jam që... O Fadil, o Fadil, lema kamerën, o Fadil. Okej, djam, po, që shënin të e vrejt që të dit jena të bët dhe dhe aflauda, po. Edhe shpresoj që pju pëlqejnë që të video, bëdin. Nuk jam për shumë do video që po mënona shumë me edit, bëdin. Mi bo video të sa ma qorta, sa në vane me edit, diska ku me edit qa tepër. Thjesht do tema interesante shen, që mund është për shumë me kry video në mërëna ditës, që si far ideja jam të i bo për shumë gaming, në sen rreth në loje se sa në vane, që si far sene. E s'po thëmë që s'ka me post mo video për shumë me edit fort në channelin tonë, po thjesht, me që është daily upload apo den. Po, ja kom njës daily upload, është update-i i par, moti s'kom fëllë kështu me kamer, është update-i i par, pikur e kom dru amin, ma herët e dini, e kom pas gjatë stadem 1.0, 2.0, 3.0, që s'ga boj, po, e tash që kjo është, update-i i par është Ademi Knej 1.5. Kështu që po, Ademi Knej 1.0 u kanë qaj që s'ka ditë shko të bot. Jom këty një tu pa mas kom ditë se qa po boj. E tash pak dy qysh jom të ditë se shkem të bo. Tash dhe thëtë nuk e di sa ka me zgot kjo amo. Po, jena të bot daily upload. Videot nuk jon me ditë dishka shumë ekstrem të madh. Aden videot sa ma cjeshta. Për shamë në fillim mu mënu shumë në ditë. Tona dishka te për mos mu mënu që pse që me pas video shdo ditë. Kështu që po, për momentin jena të bot daily upload. Adhe live streama ka me pas, po ama nuk ka me pas daily live streama, po ka me pas për shambull njov, 3-4 her live streama. Kështu që po, nuk jo mi fokusum unë shumë në live stream, se zdu mu bo për shambull streamer. Ja kom njës me YouTube, adhe në fix YouTuber, adhe kom e vazhdu me YouTuber, amo, kështu streami ka me kon, adhe në si side hustle, që shme thonë, si side hustle, dhe thë, po. Adhe të shumë të dasht me kry që tonë sa ma shpejt e shpejt, a vëdhen që me dalë që kjo video për sët. Kështu që po, ka live streama për momentin, ka video, videot nuk jonë me dit ku me dit qa, është update i par, Ademi Knej 1.5, adhe po, në qëtë video keni me po, adhe do s'kena kështu me qenë talis, adhe me alin që keni një gjithu para një dyjove, një farë si video aty, si për ajgore. Kështu që po, që të ditë më ka shku super me YouTube. Okej, tash që të 3-4 ditë, 5 ditë e fundit që kem të bo daily upload edhe një ditë pa double upload apo den. Nuk janë për shembull videot ku me ditë sa të forte edhe nuk ka për shembull ku me ditë sa viewsa. Ama prapë se prapë kur ta sheh, për 3 ditë pi bjen që i kom bo dikun gati 25.000 a 30.000 viewsa që zgaboj. Që 25.000, 30.000 viewsa për 3 ditë, për shembull me qitë një video une që mënona, qa përdi mënona 2-3 ditë për një video, në fund e qesë ato një bon 14.000 ose 20.000 maksimum shkona përden. Për 3 ditë, 4 hajde, që për bjen 3 ditë për mënona, për 3-4 ditë bon 20.000 viewsa, ose për një javë, 2 bon 20.000 viewsa, që për bjen... Zdi që shmi a shpjegu që tonë. Se tash ti pëdush sa ma shpejt e shpejt me kry këton, e s'pju a spjegoj mirë, veç pak. Gjeni kështu, tash ti i kom qit mena që tynve 3 ditve, i kom qit 5 video, jo 5, 4 video i kom qit, 1, 2, po 1, 2 knena, 1, 2 që pi bjen 3,
Edhe e katër, që pi bjen daily upload për 3 dit, ama veç një dit u kon double upload, që pi bjen 4 video i kom qita dhe i kom pas 3 live streama dhe men atynve 4 videove edhe 3 live streamave për 3 dit i kom bo 20.000 viewsa, 20.000 plus viewsa. E ta shparameno, mena që tynve 3 ditve tuk isha munu veç për një video që qajo video mena javës i bo 20.000 viewsa, kur ta she cila ka ma shumë, që shme thonë mundësia ma e mirë cila është, normal është me bo ma shumë video, amo video sa ma tjeshta që mund është me nxirë daily upload. Kështu që po, s'ka me pas më video qatë shumë, adin, ka me pas video të editume, ama për shumë njëra njo, ka me pas një video që është të editume fort, apetin. Ama kështu do video tjera kanë me kon daily upload, normal ama sa ma intereson, mos me kon veç sa me bo video, veç sa për me bo, apetin. Kështu që, ko më mënu njëra e, ko me pas të sa ka me zgot që kjo që mënona pak si te për YouTube, adhe i shola shkona dhe shumë ma mirë. Ishola veç vazhdojmë next edhe po, tashme që e kom kartelin grafike shumë ma let po mjenë mi bo këtu video. Okej, edhe po, tash jem në balkon këtu, ndula, është era e posha po bëj video në balkon. Zdi pse mu ka tek me bo video në balkon. Mene që pitoshtit mu ma shpesh ko me bo video në balkon edhe po, s'po du mu tjetër, aden s'po du mu mjua tesh me foj se ne Palidhje, jo sa në palidhje, po thjesht mirë se ardhët në Ademi Knej 1.5 daily uploada edhe live streama gati daily. Kështu që po, shpresoj që kena me kalu mirë edhe nuk jom të jo adhon fjolin që gjithë ko me bo daily uploada, bëdhen nuk është e mund që me bo gjithë daily upload. Amo, zdi këshyrim tash sa ka me zgat që kjo me daily upload. Kështu që po, sëmbira. Okej, sëmbera, që ka qëkon për shëtë video? Okej, nëse doni me pola që si video, mos nërë me bo like, komentoni me ndimi duaj poshtë në komente, edhe nëse nuk ma keni bo subscribe, shoni bo marrin subscribe, shoni zilin për mjë ardhë gjdo notification kër qësë video, edhe nëse nuk ma keni bo follow në Instagram, Instagramin e kom Ademi Knej, shoni bo marrin follow edhe në Instagram, edhe po, tung tung një ere, shihemi nesër me nëj video tjetër. Bye bye!